Për, ka shumë për të folur lidhur me atë të qëfar ka sjell në fakt. Kjo periud dëmi që është bërë në universitetet, por për para se të ndalemi të kjo, për të ardhur të kënjë vendimi, komiteti teknik, që ju e thatë tre ditë për para se të njiste vitjeri akademik është bërë me dje, do duhet që të kishtë edhe një analiza për jo, një diskutim. Në djenin tua, nga informacionet që ju keni, a ka pasur një diskutim të tjilë në nivel ekspertës të Ministrisë të Arsimit, të universiteteve, rektorateve, e tjere tjere? Në fakt, vendimi Komiteti Teknik të Ekspertëve është e provuar tashmë që erdi si rezultati mos konsultimit me fakultetet, me rektoratet, pasi vetë kësili rektor i rektorve vendosi që seminare do të bëhen në universitet dhe leksionet do të bëhen online dhe një avë pas këti vendimi, vetë Komiteti Teknik të Ekspertëve vendosi që gjithë shka të kësetë online. Sa flitet për arsimin brenda Komiteti Teknik të Ekspertëve? Në këtë kuadrë vjen për e tja. Po nuk kam qëfar të ka temë se qëfar flitet pasi në të komitet ka vetë mjekë dhe mjek të cilët kujdesen për shëndetsin dhe për gjëndjen e virusit, dhe askusht askus nuk kujdeset dhe nuk uh, me ndonë pasoja të vendimit të këti komiteti për edukimin, për taksat, për ekonomin, për gjëndjen psikologjike të qytetarve e me rast. Pra, kemi disa mjekë të cilën dhiten dhe vendosin dhe marrin vendimet cilat mund të uh, shkaktojnë dëme afat gjata brezit të ri. Gjdo uh, familje që sot në andjek dhe ka në, në, në shtëpin një student, mm -hmm. e di shumë mirë se si po vua në i student, qofë për të marrë djen, qofë për të qof ndjekur mësimin online, qofë për të blerë internetin, apo qofë për të marrë bursa dhe ndimat financiare cilat akoma nuk ju kanë kaluar studentve. Por, në qofë se doa të dalem dhe pak të Komiteti pa Teknik e Ekspertve, ne kemi rastin e Italis, ku Komiteti Teknik e Ekspertve nëmërin 3 të ti ka Ministri në Arsimit. Komiteti Teknike e Ekspertve në Portugali dhe në vëndet tjera të bashkimit e Europian kanë thënë që të mbyllim gjithë shka përveç shkollave dhe universiteteve. Sepsa ajo është premtimit, ajo është e ardhmja dhe aty fabrikohet brezi e ri. Ne kemi deg të cilat lidhen drejt për drejt me praktikën dhe janë dy Dhe po kalon viti 2 online, kemi deg të tipit teknik kondicioneri, teknik automobilash, e tjera, cilat tashmë mbarojnë ciklin dy dhe asë një qytetar nuk do t'ju besoj atyre si profesionist për t'ju lënë dorë këto loj pajisjesh.